Kam në studio një mik nga Kosova, po jo mik si shteme gjithëherën shumë tema televizive, po mik me vërtetë. Është një eksponent të rëndësishëm i Partisë Demokratike të Kosovës, është ish ministri i jashtëm i Kosovës për shumë vite, Enver Hoxhaj, shumë faleminderit. Ndër shofshin, të faleminderit për ftesën. Ja, është kërënë si gjithmonë. Jo, unë s'kam pyetur një herë, ky emër, ty t'është bërë bardh një herë kështu në rreth anë caktuar? Në një kohë sa kam qenë në shkollë fillore dhe shkollë të mesme, e cila ishte faza e fundit të shtypjes tegër të Jugoslavisë dhe të Serbisë. Qa vitesh ke qenë dhe shkollë fillore të mesme? Do të pas vitit 1980 të një, pas demonstratave për Republikën e Kosovës në vitin të një, kur filloj një homogenizim, një levizje fuqishme për identitet, për nacionalin, për të zgjidhur çështjen e Kosovës. Ato vite më kam pas si barë kuptimin politik, ose sa kam qenë në ushtri Jugoslave në vitet 80-90. Por ndërsa në rafshin personal nuk e kam një vetën asë njëherë inferiore, se unë jam rritë dhe kam lindë me një familje ku babi ime ka dashë Shqipërinë. Dhe nëse do të... Edhe në Verhoxhën. Edhe në Verhoxhën. Dhe nëse do të lindësha në kohën e Ismail Qemalit, jam shumë i sigur që do të kisha emrin Ismail. Në kohën e Ahmet Zogut, jam i sigur që do të kisha emrin Ahmet. Po unë kam lindë në vitin 1969, dhe kjo ka qenë koha në Verhoxhës. Dhe babi ime s'ka qenë dhe familje ime s'kanë qenë asë njëherë me Jugoslavinë. Unë prej familjes jam i pari cili ka punu ndoherë në punë të shtetit. Babi jeton? Babi jeton dhe ka punuar dhe ka jetuar në Zvicër, dhe diasporat janë gjithëherë ma nacionaliste, dhe unë jam rritë me një frymë të tilë komtare. Se kam pas njëherë kështu si nga rkesë, si kurse mund të ketë parë dikush, edhe gjatë studimit që kam pas në Vienë apo në Londër, ka mund të ketë ndo një pyti herpasere prej kolegve. Për atë fundi që më ka pyti ka qenë Boris Johnson. Shqe? Po, Borisi ishte ministrë jashtëm, edhe kishte shkruar një libër shumë të mirë për Churchill. Për gjithë ata që nuk janë familjar me emrin e shkëlqyer për kryeministin e Britanisë. Po. Kjo është një moment vështirë sot. Po. Po kryeministi i cili ka qenë kohë ministri jashtëm erë në vizitë në Kosovë, ma kishte sjellë një libër që ka bënë një libër shumë të mirë për Churchill, më tha që kam dëgjuar se ti je njëri që shkruan libra që vjen prej sferës së leximit dhe të shkrimit. Po tha, ma thu, mos ke ndonjë dëshmëri diçka me Enver Hoxhën, ke ndonjë lidhje familjare? Dhe i tregova që jo. Dhe më ka ndodhë her pasere në vendet të Afrikës, ku grupet vogla, partit vogla komuniste prej Senegalit dhe në Botson, e në Afrikë të jugut, që janë rritë me marxizm-leninizmin, i kanë lezu librat e Enver Hoxhës, në konferenca për shtyp, gazetarë për të tjerë më kanë pytë, dhe zakonisht janë përgjegjë me... Po barë jo, barë jo. Jo në kuptimin e ndjenjes inferioritetit. I bje që përshkak të emri, ti e dhe një loj mënyre për testuar popularitetin e Enver Hoxhës. Vazhdojnë tjetë popularin Enver Hoxha në Enver Hoxha diktatori, në përbot akoma, e njofin? Nuk besoj që është popular, ma shumë grupe të majta periferike, të parencishme, në vendet e ndryshme të Afrikës ka pas të tilë, të cilët kanë pas simpati për Enverin, të tilë që kanë pas simpati për Titon, të cilët kanë pas simpati për ish lideret komunist, dhe në situatat caktune, nëse dikush e ka përmend, qka ajo shërben shpesher në diplomaci, ka qenë një përmbajtje, një brumi mirë që ta njës një bisedë, duke ju referu një trashëgimie politike dhe t'i thu disa mendime. Më ka ndodhe dhe në Pakistan, kur kam qenë në vizitën e parë, mas vendimit që më vore Pakistanit që dhe një Kosovën. Atë një ekipit cilin apriti,
ministri jashtëm, po të tjertë, e mbanin men Adil Qarçani, se ka qenë ministri jashtëm, dhe pretendonin që rrugën që e ka përduar Henry Kissinger që ta shtynat politikën e ti të normalizimit të raporte me Kinën, dhe vitet 70-a, atë rrugë ka ba dhe edhe Adil Qarçani dhe mandej kem bisedu edhe për emrin tim pak edhe për situatën politikën Shqipëri, po popullor jo, popullor jo. Qka unë mendoj që Shqipëria ka gabuar që her pasere nuk ka përdor trashëgimin komuniste, se në politikë tja është me përdorë gjdo gjë qka mund të përdoret. A përdorë për qëfar? Për të... Jo për të rështu politikisht, po për të pa ku mund të vendosin kontakte të reja. Për të mbyllur... Jo si ideologi, jo si orientim, po komplet aje se qka je si njeri, e kaluara, edhe anë negative nga njëherë në politikë të jashme mund të përdore si një instrument që të shërbihet për ndonje kontakt të caktuar. Gjë që bëjnë serbet. Me titon? Serbet e bëjnë me titon, serbet e bëjnë me levizin e të pangazhuarve, të painkuadruarve, pretendojnë që da ta matutje flasin emën të botës e tretë, bota tretë, bota pashvilluar, jo demokratike, dhe në vendet e caktuara një naracioni t'il, një tregimi t'il, edhe mund të funksionë. Po e se qëfar po them është shumë specifike. Shumë specifike të këtë. Mund të këtë shkuptuhet. Vedem se këtu të ne, Emir Hoxha shivet endë në mënyrë emocionale, vlerësohet mënyrë emocionale, për para se vlerësohet mënyrë historike. A i diktator, doa sigurisht, mendoj që edhe në basë 100 vjetës do mendojnë që a ishë e i ka qenë një diktator. Por vlerësimin e ti sot bëhet në mënyrë shumë emocionale. Edhe nuk lejojnë, këto emocione nuk lejojnë asë këndë që ta shofë në mënyrë të ftohtë, në mënyrë distante të figurës. A i ka qenë personajë e rëndësishme historisë. U mendoj që ka qenë dhe mbetet i tilë si diktator, në një kontekst të saktuar të kohës, të ideologjisë, ka përfatsu dhe ka odhesh një regjimi cili ka qenë brutal, nuk me mërmene që dhe duhej atë kemë lërësim tjetër, por se si mund të shkruhet dhe shkruhet historie Shqipërisë, është mendoj që është ma shumë debati i historianve. Aja ku duhet në Shqipëri dhe në Kosovë është që nëse flasmi për atë pjesën e historisë i kujtesë kolektive, atëherë këtu në mënyrë të qëllimshme, selektive, gjërat prezentohen, mënyrën se si prezentohen, prej kësaj pjesët e historisë shkencore, cila shkruhet në studime, në libra, po historia si kujtes nuk funksionan në atë rafshën e një kasetofoni, i cili i përsëri gjërat mënyrën e njëjtë, po vazhdimisht shkruhet, rishkruhet, përmisohet, ripërmisohet. Dhe vendet e saktuara e kanë bënë i balafaqim të mirë me të kaluar, nëse kanë mëri që ta keni një metodë të qartë se si ta të kalojnë të kaluar. Lëndim të këtë aktualiteti. Këtu ka një interes në rritje për Kosovën. Nuk e di me qëfar shpjegohet. Ka ndodhë një ndryshim i rëndësishëm edhe për ju personalisht, keni kaluar në opozit më shumë kohësht në pushtet, ka artë Albin Kurti për cilin kishe disa pritmërira caktuara. Të një e imajë i Albinit si mesia, si shpëtimtari, ka filluar të bjerë, të rëzohet, edhe Albini si duket posbret me këmë tokë, apo jo, posbret me këmë tokë? Pa tjetër. Ndoj, Zotë Kurti mori një mështetje masive prej qytetarëve të Kosovës, por njerëzit i besuan ati pa program dhe njerëzit i besuan edhe matutje pa rezultat. Dhe kjo shumë rëndësi, që ta kuptojmë drejtë. Nëse një subjekt politik dhe një parti politike, një individ votohet pa program, pa ndo një përkushtim, që do të bëj të parën, dytën, tretën, katërtën,
dhe i besojnë dhe matutje pa rezultat politik, të regon që ne në Kosovë, edhe unë si kandidat për kryeministër, bashkë nuk kemi qenë viktimat të populizmit, dhe populizmi më rinit që të ndryshon edhe djepin e demokracive, të ndryshon edhe Amerikën, më ardhin e Trumpit, të ndryshon edhe Britaninë e Madhe. Imaginat të kryuat një situatë që Britania Madhe botën cilën e ka kryuar në këto 300 vitit dhe fundit, të heqdor nga kjo botë, të heqdor nga bashkimi evropian të kurët, të izolohet, dhe unë mendoj që fitore ati në Kosovë ka qenë fitore e valës e fundit të populizmit, sigur se ka qenë fitore e valës e fundit të populizmit, fitore edhe shumë kujt në Balkan. Vetëm se ishte një gjithë çuditshme, kaluam vetëm pak muaj, dhe në harkun e pak muajve, ai pësoj një dështim spektakolar, mua më duke dhe pa drejtë, sepse ai nuk ishte kohë manifestonte në zotësi të vetën, nuk i lanë kohë fare, me që ndodhi që një masë e madhe ju këtë kundur? Mendoj se qytetari i Kosovës të regon që është jashtëzakonisht i pjekur politikisht. Dhe ne në Kosovë kemi një kulturë politike e cila mund tjetë rezultati punës tonë, për ma shumë është rezultati një loj ingjinerimi social politik që patëm prej pranisë të pashtisë ndërkombëtare në këto 20 vitet e fundit në Kosovë, ku njerëzit realisht e vlerësojnë dikën për punën që bënë dhe nuk bënë dhe mandej vendosin që ta permisojnë. Sikur se ishin të gatshëm me 14 shkurt, po thuaj se para një viti, të japin mbështetje, ishin të gatshëm që ta nxjerrin një bilanc, ta nxjerrin një përfundim, që në komunat të caktuara do duhet të udhëheqin ata kandidat për kryetar të komunës, të cilët të bashkisë, të cilët në fund të ditës mund të jenë më të mirë. Kjo është e parë, mendoj që ka qenë një lloj, është një lloj emancipimi politik i shoqërisë në Kosovë, është i tillë kur je viktimë, sikurse unë që kam qenë kandidat për kryeministrin në një kohë shumë të shkurt, por së dyti dallon shumë fushata për zgjedhjet lokale, me që nuk di se si është në Shqipëri, po në Kosovë, kryetarët e bashkive merren shumë seriozisht. Jo vetëm kryetari i kryeqytetit, i Prishtinës, po i çdo bashkie. Mandej bashkit kanë edhe shumë përgjegjësi, kanë edhe shumë kompetencë, kanë edhe shumë pushtet të mirëfillt. Dhe do të thonë që rezultati në zgjedhjet lokale nuk ka rëndësi politike, nuk duhet interpretuar politikisht. Jo, mendoj që keni një goditje për Kurtin si kryeministër, po njerëzit natyrisht që duan që ta zgjedhin ai apo atë cilë është më mirë. Do mendoj që opozita në këtë rast Partia Demokratike e Kosovës garoi me emrat më të mirë. Po edhe Lidha Demokratike e Kosovës kishte kandidat të mirë. Dhe ky ka qenë parametri dytë i cili e shënoi atë përmbysje të madhe që ndodhi në gjithë lokalin. Kam parë sot rrjetet sociale, ndoshta ka qenë edhe një rastësi që sa herë që futesha unë në Facebook, shifja gjëra të tilla, po kishte shumë kritikë ndaj Albin Kurtit për shkak të vendimit që ai ka marrë sot për rritjen e çmimit të energjisë elektrike, një vendim jo fort popullor. Edhe kështë zhgënjim të madhë, është një gjë që mund të penalizojë Albin Kurtin? Mendoj se aja se qka po e shuajnë qytetarë gjdo ditë është që nuk ka përvoj, nuk ka dije për ta udhëhequr qeverinë. Kur je në qeveri, unë kam qenë për 14 vite, nga viti 2007-2008 dhe në vitin 2019, kam qenë dyherë ministri jashtëm i arsimit, zemës kryeministë. Mendoj që nuk mjafton vetëm nëse e merë mbështetjen e qytetarëve me programin elektoral. Do ta kesh një ndjeshmëri se cilat janë trende, që apo ndodhë. Dhe një kryeministri cili nuk është gjendje që praprakisht të blenë rrymë të sigurohet në rrymë me një çmim më të lirë, në një kohë kur ishte temë e thjeshtë ndërkombëtare rritja e çmimit të rrymës, blokada ruse në raport me Evropën, me gasin, kur ishin parametrat thjesht, tregon që ai nuk është i gatshëm ta parashet, ta parandjen çdo situatë, po
politike. Do të thotë me qeveris nuk kupton me pas edhe intuit. Me pas një nohati se çfarë ndodh. Së dyti, ne kishëm të dielën një referendum si përpjekje të Serbisë për të ndryshuar kushtetutën dhe serbët në Kosovë do duhet të votonin sipas pritjes të Serbisë. Një temë e tillë ka qenë e njohur në 3-4 muaj të fundit. Ka qenë para kusht i Bashkimit Evropian. Ishim në një mendje të gjithë, ëh. Ishim gjithë në një mendje, po do të thotë kriza e cila u shkaktua të premten, të ejten, të premten, të shtunën, soli një komunikat, një qëndrim e shkrim të shtetë partnerët të Kosovës, të Amerikanëve, të Britanikëve, të Gjermanëve, të Evropianëve. Do mendoj që do të mund të pengohi referendumi, sikur se u pengua, ku mbështetja dhe opozita, po do të mund të menja njohej edhe mundësia që shtetet partnerët dalin me një qëndrim zyrtar me shkrim. Dhe këtu shihet që ai nuk e ka një ide se si realisht qeveriset. Ju keni pas në njerë mërdhënje edhe ose takime personale me Albin Kurtin? Ka qenë në njerë? Po. Jashtë studio televizive, në për koridore zyra? Kem pas, jemi përshëndet, po edhe në kuadrë të betejës politike të rivalitetit, kemi pas sjellje normale fere, për shembull para një vitësh, a i fitoj gjithet, u ndole në konferencë për shtyp, pas një ure ja urova, meftoj pas dy javsh në takim rreth asaj se si do të ashtjetë e Partia Demokratike i Kosovës, formimin institucionet dhe gjithet në presidentit, formimin në qeverisë, dhe rreth një ideje të tillë që të ketë konsenzus për tema nacionale i shkova. Jeni më të avancuar se sa ne këtu në Tiranë, kur jemi punët e mardhënë midis institucionale, midis maqerans dhe opozitës, midis politikanëve që janë kundërshtarë. Më dojtë që kjo ka të bëjë me kulturë politike, po ka të bëjë me faktin që kur jemi politikë do t'jesh pakës edhe gentleman, situatat saktune. E pra, po këta këtu nuk manifestojnë... O shumë e rëndësishme që ta kesh ndjeshmërinë e votusit, të elektoratit, të strukturave të partijës, ta respekton ndjenin e tyre, se ato janë ekipet cilat funksionojnë ma shumë me logikën e polarizimit, ne edhe ata. Po nëse unë kam pas ftes prej Zotit Kurti, që të shkoj edhe të takoj, në të që kam marrë vendim që të shkoj edhe të takoj, së është minimumi. Kun demokraci është minimumi që të takosh edhe me rivalin politik dhe t'ja thua ato se qka ti përfaqëson, për qka qëndron. Nuk shkon që të dorëzohesh, nuk shkon si servil, po shkon dhe shë a mund të krijohet një situatë, një rezoni politik të përbashkët, një rezoni shtetëror. Kjo është kryesisht leksioni më i mirë që na vjen nga Prishtina. O nuk e di nëse vinë në Prishtinë leksioni nga Tirana, por nga Prishtina, përveç të tjerës, na vjen edhe ky, leksioni i sjelljes politike, i sjelljes publike të politikanëve, i një marrëdhënie që është marrëdhënia, siç e quajtë ju gentlemanësh. Do doje që këta të anë të mësonin nga ju në këtë drejtim. Nuk e di nëse ju keni ndonjë gjë për të mësuar nga ata të anë, po. Natyrisht ne kemë mësojmë prej Tiranës dhe nuk e thamë në raport me një ndjenjë të inferioritetit, absolut jo, po unë mendoj që Shqipëria ka një kryeministër i cili ndoshta prej Vjenës deri në Athinë është më i miri. Është më i miri në kuptimin e përgatitjes të politikë intelektuale, si qeverisë është puna juaja. Unë kam parë dhe Ramën se si është sjellë në forume ndërkombëtare dhe se sillë, dhe nuk jam këtu që ta bëj avokatën e tij. Por po ashtu edhe Berisha sa ka qenë si kryeministër, edhe Basha me cilën kam pas bashkëpunim, me kanë një përfaqësim dinitos ndërkombëtar dhe unë mendoj se ajo çfarë i mungon Shqipërisë është që ende nuk jeni shëndru në një demokraci të mirëfillt. Dhe jeta politike këtu nuk është shumë dinamike, tek ne është më dinamike. Më dinamike në kuptonë që unë para një viti, kur kam qenë këtu, kam qenë kandidat për kryeministër, dhe si jam një jetën politike që 30 vite, dhe tash është dikush tjetër. Dhe të duhet jetë, jeta politike në Shqipëri duhet jetë më e hapur, më demokratike, po të njëjtën kohë kultura politike duhet jetë më dinamike. Shoqëria duhet lëviz. Ma vjen mirë që e përcjellni këtë mesazh për gjithë ata që na dëgjojnë, me shpresë po na dëgjojnë edhe
politikanë të rëndësishëm të Shqipërisë. Vjen mirë që edhe kur vjen puna për të shprehur konsideratat tuaja të lidhur me eksponentë të rëndësishëm politike shqiptare, ju përsëri nuk është se mbani anë. Okej, folët për Edi Rama sepse ndoshta keni njohje më të madhe, po ai ishte kryeministër, po folët me, do të thonë, konsiderata pozitive për Berishën, për Bashën. Mirë, po unë vërej një gjë në verë që në boshtin Tiranë-Prishtinë ka disa alianca partijake që mund në njëherë më duke që sabotojnë njëra tjetër. Fjallet vjen, kur ti dhjetë që ka mërdanet vështira me Ramën? Kjo është perceptimi, nuk e dinë, jo mund të jeni më informuar. Ata e kanë fshehur të gjë, në që ose është e vërtet, e kanë maskuar, a që janë të zotë. Por kjo dhe konflikti, kjo mërdanet e vështira është lezuar nga jashtë, edhe në distancë. Aradina gjithashtu ka mërdanet vështirë me Ramën. Partia Demokratike e Kosovës, ju personalisht, Ashin Thaçi, ka pas mardhënje, i kam preferuar mardhënjen me Ramën. Nësa të tjerët, këta që përmënda unë, kam preferuar mardhënjen me Salim Berishën, me Ilir Metën. Pra, kriot një loj kryzimi që nuk i bërmirë shëndeti nacional. Me nacional kam përësysh pan komtar. Pajtopë që do thëtë ka ndoshta ma shumë afresi individuale. A nuk janë ideologike? Sësa, jo, ma shumë janë individuale, sësa mund t'jenë ideologike. Ne kem pas si subjekt politik bashkëpunim shkëllqyshëm me Ramën si kryeministër, por nuk isha tha që kem pas ndo një bashkëpunim të veçant me BPS-n si parti politike. Në të shë shumë shok dhe kolegë të mirë që kanë pas rol transishëm gjatë luftës në Kosovë, mund kënë pas në atë ko afinitet edhe më të madhë, por unë kam pas në derin dhe nuk e tham që ta knaqë opinioni publik që të bashkëpunojnë ngushtë dhe me Berishën si kryeministër edhe me Ramën, edhe kësarë kem marë në vizit në Tiranë, kam takuar edhe kryeministrin Ramën atërishtë, presidentin Meta, edhe kryetarin e PD-s Basha, varësirë se kush në cilën ku më ka dhënë në terminin, takimin që ta kem. Mund të kem taku Bashën parin, para se të takoj presidentin apo kryeministrin. Ndërsa, afresia individual është natyrshme, se politika është personale. Do të të jo vetëm mes shqiptarve, mes Tiranës edhe Prishtinës, po ku do në botë mund është me pasë ma shumë afinitet me ndonje subjekt politikë, sësa me ndonje subjekt tjetër. Për shemull, Partia Demokratike e Kosovës është e djathë, e qendës e djathë, por ne kemë pas një bashkëpunim të shkëllqyshëm me Labour, me laboristat, për shkak të Tony Blairit. Por një kohë, unë edhe për shkak të David Miliband. Po kemë pas bashkëpunim shumë të mirë me Willem Haig, për i partijës konservative, se ka qenë ministri ashtë. Varet, ma afrë kemi qenë CDU-s, për shemull, shumë drejtime sësa të socialdemokratëve. Nëse bëjmë supozime, pëtonë, me që se jemi një studia, së në pengonën asë kushtë, mëse të bëjmë. Bëjmë supozime që u bë bashkimi kombëtar i shqiptarëve, edhe sigurisht do unifikohet edhe skena politike. Cila është partia si motër në Tiranë për PDK-n, që nuk të rrethana me atë do lidhë dhe do formore një partit madhe nacionale? Në këtë rrethan të supozuar, hipotetike. Qka do dojtë bëndë kushdo që është në kryet të një subjekt të politikë si kryetar partije, apo edhe deputet, apo antar kryesi, është që të ndjek një qëllim fisnik sësi kë bashkëpunim tjetë ma shumë i bazuar në vlera, qëllime, vullnet të mirë fillt politikë, sësa në përkatësi geografike apo fetare. Dhe a mund tjetë PD-ja më afër, a mund tjetë PS-ja, nuk mund të them se partit politike janë dinamike. Ku e dion se si mund duket Partia Socialiste në Shqipëri në vitin 2030? Apo se si mund duket Partia Demokratike në Shqipëri pas kësaj drame në 4-5 vitet të arshme? Por në bashkëpunimin politik, përtej qëllimeve përbashkëta parimeve, rol të madhë ka dhe shumë kimia personale, raportën dhe njëzore. Nëse unë
ta dërgoj një SMS, një porosi, dhe reagon në porosin time, dhe kam një kërkesë dytë, dhe kini kërkesë të tretë, kushtu ndërtohet partneriteti. Po ne nuk, edhe ashtu në këto 20 vitet e fundit, dalimit gjatë atë majta, në grupimet politike nuk ka asnjë vlerë. Unë nuk e shoh që ka ndonjë dallim as PD-ja, as PS-ja, po as në Kosovë partitë politike, në raport me temat e mëdha. Kur ju veçuat Ramën, edhe përdorët edhe koordinata të sakta gjeografike nga Vjena deri në Athinë, edhe veçuat si politikan që bën diferencën, mua më shkoi në mendje Aleksandër Buçiçi. Ju e njihni gjithashtu Aleksandër Buçiçin, e njihni edhe sepse e ndiqni në vijimsi, po edhe sepse e keni takuar apo jo? Vuçiqen e jo kam takuar në këto prej viti 2012, në këto 10 vitet e fundit, disa herë po. Nuk e di nëse mund më përkuvizoni me... Ai është një makiavelist i cili e një artin e mbajtës e pushtetit, si më tha, Makiaveli në ka të studiun mirë filli, por është tipik mendësi serbe politikës, do të që fuqia politike është e rëndësishme për të shtru ndikim, por unë nuk di se për çka qëndron Aleksandër Vučić në raport me jetën politike serbe. Të mrençme, me që lexoj media serbe pothuajse çdo ditë, ndoshta mbi një orë, se për ne në Kosovë shumë e rëndësi ta kupton dhe ta njeh armikun, kundërshtarin, fshiun me cilën ke probleme serioze. Nuk ka ndonjë filozofi politike e Vučići. Unë nuk di për çka qëndron Vučići. Mund ta këtë përmend Max Weber 2-3 herë në parlament, bëja përpjekje që ta vendosi dikun, po jo. Vučići është një makiavelist tipik i cili është personifikimi mënyrës se si në Serbi bëhet politika. Mas Miloševićit, duhet një grusht i fort, një dorë fort, dhe një dorë fort, një grusht i fort është Vučići. Jo, një gjithë fundit... Lejsa të Rama, mund them që në ato se çka thot, shkruan, mendon, rezonon, shihet që ka një koncept edhe filozofik, edhe politik, edhe moral, nuk e shoh politikën ndonë për etike, si ku se shoh tek Vučići, apo tek të tjerë në Evropë. Jo, Vučići kam shumë një dojetë për i kodë gjatë aty, nëse nuk ikën, nëse nuk largohet vetë. Besoj që edhe zgjedhjet e ardhshme ka një paralajmërim këto 2-3 javë të fundit që ai mund të mos garon për kryetarin e partisë. A duhet vendimi i tij personal? Kështu tha nëse përmban, por ai mund të jetë edhe matutje në mandat presidenti i Serbisë. Kështu që po për te asaj do thotë edhe nëse zgjidhet, unë mendoj që tash po shtroj prej perspektivës të raporteve Kosovë-Serbi. Sa herë pushteti politik është i koncentruar në dur të një njeri i cili është i fuqishëm në Beograd, apo në Prishtinë, apo në Tiranë, kjo është mirë për të arritë marrëveshje historike. Marrëveshjet historike nuk përmbyllen nga pakica liberale, nga qeveritë brishte. Kjo ka qenë edhe mënyra se si unë kam bërë përpjekje sa kam qenë ministri i jashtëm i kryeministrit Thaçit që ta këshilloj të them që nëse një subjekt politik si në atë kohë Partia Demokratike e Kosovës kam shtete qytetare, e kem një njëri cili ka qenë figura kyqe lirisë tonë, e pavarësisë tonë si Hashim Thaçi, kam thënë ati që për ne shumë rëndësi këtë autoritet tanin politik, këtë koncentrim të pushtetit, ta përdormi për të arrit një marveshë me Serbi, dhe kjo qëfar po them është qëfar ka ndonë në 200-300 vitet e fundit në çdo marrëveshje paqësore në Evropë dhe jashtë Evropës. Negociata midis Prishtinës dhe Beogradit janë shumë të rëndësishme. Çdo kryeminist që zgjidhet në Prishtinë do të ketë këtë sfidë. Edhe çdo lider, çdo president që është atje në Serbi do ta ketë këtë sfidë. Nëse Vučići ikën, kjo si thuash i lehtëson negociatat për palën kosovare? Është herë të thuhet, dhe është herët që t'japim lavdë Vučićit. Por unë kam pa prej fillimit
koncentrimin e pushtetit të kaj si një mundësi të mirë. Edhe prej asaj sa kam lexuar prej situatave të ndryshme në botë, po dhe për arsye praktike dhe Cipras, me kishtë të mundur arritin i marveshën e kur populizmi e soli në qeveri në Athin me Shkupin, me Zajevin. Por një qeveri e cila është themeluar në, është formuar në Shkup para dy ditësh, nuk besoj që do kishtë atë fuqia, atë autoritet që ka pas Zajevi për të ndryshua dhe emrin e vendit e vetë. Është herët thuhet, po ata që janë në opozit, të shoft një parti e cila është fashiste që thirët Dveri, të shoft Jeremiç dhe të tjertë, nuk mendoj që ka ndonjë agjendë e cila është më liberale se sa kjo e Vučićit. Dhe në fund ditës, për ne është me interes që ta mbyllim këtë temë me Serbi. Unë merë ju falenderoj që erdhën nga Prishtina për këtë bisedë televizive. Biseda mua m'pëlqeu, ashtu si m'pëlqen gjithmonë bisedat me juve. Të prestu edhe herë të tjera për ta vijuar këtë bisedë, se mu duk si mbeti e hapur, mbeti... Frigën që kam që ta përmbylli mendimin që kam një përshtypje, jo bindje, që në vitin 2020, sigur se kemi rani një loj kurthe ku ka hum vullnetit që ta mbyllë me këtë teme në dialogut Kosovë-Serbi. Ka vullnetit? Po, nuk ka vullnet politik prej leadershipit aktual, prej Zoti Kurti. Po, prej të tjerve, dhe unë kam frigen që do të thotë, unë mund t'ja musafiri juj edhe 2025-ën, dhe ne mund bisedojmë dhe matutje për raportet Kosovë-Serbi, por bota në 2025 mund të ndryshon. Dhe përbëj përpjekit që dhe në Prishtin, her pasere në media, po me biseda me kolegët e mi, që kemi pasë rol në Kosovë në këto vitet e fundit, ju them që si darmi nga kjo kurth, se nga njerë popujt nuk e kuptojnë që bin kurth. Dhe thot, tek ne ka munges vullneti. Serbia, ndërmer çdo gjë që ta lufton Kosovën, Rusia dhe Kina kanë blokuar në këshill të sigurimit. Perëndimi është më shumë i fokusuar çka po ndodh në Ukrainë në raport me Rusinë, çka po ndodh në Taiwan në raport me Kinën. Dhe po tham këtë se shoh vitin 2022 si një mundësi të madhe, sa është Joe Biden në shtëpi të bardhë, që është një mik i Kosovës që ta mbyll me këtë temë. Që ne të lëvizmi, që mos ndodhë që e 2023 mund të kemë temën e njëjtë, e 2024 të kemë temën e njëjtë, apo të pesën. Në vitin 2025 unë shpresoj të flasim për projekte tjera. Nëse, nuk e di, konjunkturat janë tila që ndoshta mund të kemë drejtë. E në 2025 në të flasim për njëtë njëjtë, si e si negociada me disë Serbisë dhe Kosovës. Lakë qo, falendrohoj edhe njërë, që ishe këtu, ishe shumë kënaqësi. Mirë ndërë, kjo është e biseda që unë pata me ish-ministrin e jashtë në Kosovës, Enver Hoxhaj. Biseda tjetër do tjetë me Justinian Topullin, i cili është një nga eksponentët e komunitetit musliman në Shqipëri, nuk bën pjesë tek establishmenti zyrtar, po si dhe që është i njohur, e do të bëjmë një bised me të duke marrë shkas edhe nga vizita që ka pas në Tiran, presidenti Turk Recep Tayyip Erdogan edhe mbi impaktin dhe përthyerjet që kjo vizit ka pas në shoqërinë shqiptare dhe posaçërisht në komunitetin musliman. Me njëherë pas ndërprerjes publicitare.